Vogël në klasë dytë fillore që ashtone edhe sosi boll mloti një javë ditë, dy ble librat, ble fletoret, ble po s'kesha. Për ditën vetë ka e ke ble sot, e ke ble nesër, jo sot, jo nesër. Kur një ditë, veti, a i ke ble, është vëllai, jo, thash, s'kom pas pare, a hajde del në ras. Dola në ras, të mi dha 24 shtaga, 12 në këtë dorë, 12 në dorë, të mi aj dur, të mi bo një bukë furre, e tha nesër i blen. O, nër me veti me thonë, më sos te muna me myt krejt, jo me më rrejt, po me myt se s'kam qysh mi ble. Na në ishmi 6 vjet në shkollë, cillit mi ble për para? 6 mijë ishmi në shkollë, na, motra im, dy motrat e mia, one, tani vllai ma i vogël, krejt që shtone, 6 vjet, 6 vjet dhe së një ble, ke këtë për njerë libra. Ashtë nër me veti, o myt të më rrej për dit, se jo sot, po për dit, mund me më rrej, po s'kisha shko me bo. Më rrej, pësosi. Dikura mo kur e krytëm mësimin, shkotëm të shpia, unë si thmi dola më nërë me lujt. Fishek, të lujt për jashtë asë kur. Në kësham erdh të ime me burrën e vetë me nejtë na. Edhe kur erdh me nejtë, kur shkotëm me ra. Ini një farë vezvesin krye, thash t'ja marrë do pare, thash nejse, blej fletore, mos të më rrejmë sosi. E priti me fletë këtëne, pengoj, këta e zu gjumi, po krall, krr, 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 krr. Pengoj babën tem edhe ai, sa e që shto fleke, baba, kur, po shi ka zënë gjumi mirë, si mi ka dalës të shkue, o avita nga pantolli, ja kapa pantoll, kap, të janë grejnë për, mi shti dur të nxjerr, ka me alla kap. Po për sherri kish pas dhe pare ti, ma i ku kanë bo takaringa takaringa. Kur ati tërë të dul gjumë, kish pas shumë të letë. Fill kur më ka kapun për dore, më ka tranun krejt në për terë, se kum pa. Këp, për dore, më tranaj. E shkolu që Hamito, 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 e zuna hajnin, Hamito, e zuna hajnin. Po vem për gjumë shumë shka u bon, bre, tha. Hamito, e zuna hajnin, osë më që ki durë një që desha mi ikë. Kur që pa vem, tha, o, shuj, tha.